Në kuadër të organizimit të maratonës ndërkombëtare Enkelana në datën 29 korrik, Bashkia e Pogradecit ka lajmëruar se do të bëhet bllokimi përkohshëm i aksit nacional Lim Pogradec dhe Qaf Ploç Pogradec. Sipas burimeve zyrtare nga Bashkia e Pogradecit, bllokimi rrugës do të vijojë për 1 orë 30 minuta në fashën orare 19 deri në 20:30. Gjithashtu bëhet e ditur se bllokimi rrugës do të kryhet në të dyja drejtimet, pra edhe në sensin kur vjen nga Tirana edhe nga Korça. Gjithashtu të bllokuara do të jenë edhe rrugët e qytetit të Pogradecit deri në përfundim të maratonës. Bashkia e Pogradecit i bën thirrje të gjithë drejtuesve të automjeteve që të marrin masa për të mos lëvizur në këtë orar në rrugën nacionale, pra nga ora 19 deri në orën 20:30 të datës 29 korrik.